Qeshe? Në që ka të kushtetuaj se në komitin? Kur të atinin vitë arbra dhe të nenit 4 të vëkëmës numër 753, fraksion 2023, jashtu quajturi të atimin vitë ardhurat e të vetë punësuarve që ofrën shërbime profesionale. Gjykata kushtetuese mbetur sot më datë 27/6/2024, një zëri vlerësoi se ajo ka juridiksion për shqyrtimin e çështjes, nëse të gjithë kërkuesit theksoi 1/5 deputetëve, dhoma avokatisë, shoqatat e kontabilistëve të miratuar dhe ekspert dhe kontabël të autorizuar IEK dhe IKM legjitimohen për të vënë lëvizje kontrollin kushtetues sipas objektit të kërkesës së tyre. Lidhur me themelin e pretendimeve të kërkuesve, gjykata pa vënë në dyshim hapësirën e gjerë të vlerësimit të ligjvënësit, si të vetë diskrecionin e tij në fushën fiskale, vlerësoi se neni 69.1 shkronja D, fjalia e dytë dhe e tretë e ligjit nr. 29 fraksion 2023 dhe neni 4 i VKM-s nr. 753 fraksion 2023 cënojnë lirinë e veprimtarisë ekonomike për shkak të mos respektimit të parimit të sigurisë juridike në kuptim të pritshmërive të ligjshme dhe qartësisë së normës, si dhe të parimit të proporcionalitetit. Gjykata arriti në këtë përfundim duke mbajtur në konsiderat skemën tatimore dhe në veçanti faktin se detyrimi tatimor për 15% dhe kësaj kategorie tatim paguesish filloi të zbatohej më një herë pa u lënë kohë të mjaftueshme atyre të përshtateshin me skemën e re tatimore. Sa më sipër, gjykata mbajti në vëmendje se ndonëse ligji ka hyrë në datën fuqi në datën 18 maj 2023 dhe i shtrinte efektet e tij nga data 1 janar 2024, lista analitike e shërbimeve hyri në fuqi në datën 23 dhjetor 2023, sipas nenit 4 të VKM-s 753 fraksion 2023, pra vetëm disa ditë para fillimit të efekteve të ligjit. Gjithashtu, gjykata vlerësoi se norma e fitimit për 15% së bashku me kohën e zbatimit të saj, nuk e kalon testin e proporcionalitetit, pasi nuk rezulton të jetë masa më e përshtatshme në kushtet kur ka masa të tjera alternative, të cilat vetë ligjvënësi i ka evidentuar të zbatohen për kategoritë të tjera të tatim paguesën mbi të njëjtat ardhura. Në përfundim shqyrtimit të çështjes për arsye të mësipërme, gjykata vendosi me shumicë votash pranimin e pjesëshëm të kërkesës dhe shkujtizimin e nenit 769 pika dhe fjalia 2 dhe 3 e ligjit, numër 29, fraksion 2023, dhe të nenit 4 të VKM-s 753, fraksion 2023. Rëzimin e kërkimeve për shkujtizimin dispozitave të tjera të ligjit. Vendimi përfundimtar për shkallët i arsuetuar, brënda avateve ligjore parashikuar nga ligji numër 8577, datë 10/2/2000, për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese të Republikës Shqipërisë, i ndryshuar dhe nga rregulloria për procedurat gjyqësore të gjykatës kushtetuese. Faleminderit. Ka pyetje? Shkurt, nëse mund të ndihmoj. Kryetare, senatorin Juri Zubeni, ju duket në papunësi për të konsultuar me aktin e senatit të kushtetuar. Të lezojnë eni? Mund të në shtimoni saktësisht se që farë u pranua dhe që farë u shkuan të kima që kemi të nga falë. Atëherë, ajo që u pranua është shkuqizimi në eni 69, si që folëm, pika dhe, fjalia e dytë dhe e tre dhe unë mund t'ja u citoj këtë. Pra në thelb, u shfuqizua fakti që norma e tatimit 0% e cila i atribohet individve tregtar, pra kategorisë tjetër brenda tjetrës klasë, nuk aplikohej mbi tatim paguesit që furnizojnë me shërbime profesionale. Mund të lexoj. Norma e tatimit 0% nuk aplikohet për tatim paguesit e përcaktuar në nëndarjen 2i dhe 3i të kësaj shkronje, të cilët furnizojnë shërbime profesionale. Lista analitike e shërbimeve profesionale përcaktohet me vendim të Këshillit të Ministrave në përputhje me legjislatorin në fuqi rregullues lidhur me këto shërbime profesionale. Pra u shfuqizua kjo dispozit e cila nuk lejonte që masa 0% e tatimit të aplikohej për të njëjtën për kategorinë e tatim pakuzve të vetë punësuar që furnizojnë me shërbime profesionale, gjë që aplikohet në fakt mbi individët tregtarë, mbi të tjerët. Pra ajo shtyrja në kohë që ka parashikuar ligji për individët tregtar në kuptimin e zbatimit të masës 15%, duke shfuqizuar këto dy fjali, në fakt do të aplikohet edhe mbi vetë vetëpunësuarit që furnizojnë shërbime profesionale. Për ta bërë më të qartë edhe për publikun, ndërveçme kryetare, pra është rrëzuar
tatimi 15% për profesionet e lira, apo kam vetur në fuqi tatimi 15% për profesionet e lira, për ta përmë të qarë. Është rëzuar, kur themi pranimi pjesëshëm i kërkesës, do thotë që është pranuar kërkimi dhe është fuqizuar neni që e bënd të aplikushme normën e tatushme për 15% për profesionet e lira, për të vetë punësuarit që funizohet me shërbime profesionale. Pyetje tjetër? Nëse ka? Nëse jo, faleminderit. Gjithë mirë, mirë pafshim.